Lisha është gati për të pritur turistët dhe pushuesit. Bashkia ka qelur zyrtarisht sezonin me një larmi aktivitetesh të zhvilluara në Shëngjin. Si pari festimeve, për këtë ditë është hapur nga panajiri ku prezentuan produktet vendase dhe punime artizanale, por jo vetëm. Turistët e shumë të ardhur edhe nga Kosova, po saqërisht për këtë ditë, shprehen se Shëngjini ofron gjithçka për të realizuar pushimet paharrueshme. Gjithmonë jemi kënaqur këtu. Mirë shumë, sot kena ardhur, klima është e mirë, bregdeti mirë. Mirë, po kalojmë të trim të i katë honë nëse të mortë. A përsëri dhe dhvim? A përsëri. Shëngjini vend i mrekullueshëm. Shëngjini është i mrekullueshëm. Festa ka vijuar me një koncert festiv ku interpretuan artistë njohur të Lezhës, por edhe më gjerë. Kryebashkiaku Fran Frokaj tha se këtë vit Shëngjini është shumë i përgatitur për të pritur pushuesit, pasi bashkia ka krijuar të gjitha kushtet e përshtatshme. Ai ka ftuar turistët të vinë në Lezhë, pasi përveç bregdetit mrekullueshëm, ka edhe një sër resursesh të tjera që ja vlen për t'u vizituar. Besoj se gjithë ata që kanë ardhur për herë parë në Lezhë si vjet, të jenë zëdhënësat Lezhës dhe të thonë në vendet e tyre nga këto që janë që Lezha nuk është ajo e cila trajtohet rëndom si pjesë veriore e Shqipërisë. Jemi njerëz shumë të mirë, shumë mirëprirës dhe dim të respektojmë njerëzit, dim të shërbejmë njerëzve dhe dim të jemi të komunikueshëm dhe mjaft bashkëpunues me gjithë. Lezha, gjithnjë më shumë, po kthehet në një destinacion për turistët vendas dhe të huaj dhe veçanërisht për ata nga Kosova dhe Maqedonia.